studio. Për ju që s'keni ndjekur pjesën e parë, ju kujtoj se Miss Universe Albania 2018 është në përgatitjet e saj, kështu që në pjesën e fundit të emisionit do t'jemi në vijim të materialit që ndoqëm pak më parë. Shohim se kush janë vajzat dhe cilat janë përgatitjet që po bëhen për këtë spektakël të madh të bukurisë. So fucking happy you're alive. Yeah. My hands on your body, I don't wanna waste your time. Konkurrentët sot kishin vlerësuar si rast, ishin bërë të bukura të gjitha. I could overdose. You said stop playing it safe, girl. I wanna see you lose control. Just like nicotine, rushing me, touching me. Suddenly on my feet, and you're all I need, all I need. Yeah, yeah, all I need is you, babe. And I'm a sucker for the way that you move, babe. Try to run, but it would be useless. You're to blame. Just when hitting you, I knew I'll never be the same. It's you, babe, and I'm a sucker for. Unë jam Inga Iskura, shoqëruese e parë e Miss Universe Albania 2017, si dhe moderatorja e këtij viti në Miss Universe Albania. Mirë se keni ardhur në darkën e inaugurimit të Miss Universe Albania 2018, shtruar për nderin ton nga Classic Hotel Tirana. Classic Hotel Tirana gjendet në zonë karakteristike, të qetë dhe të gjallë, vetëm 900 metra larg sheshit Skënderbej, Teatri Kombëtar dhe Galerisë së Arteve. Ky hotel ka gjithashtu një terrasë unike për të shijuar kafe në mëngjesit me pamjen karakteristike të qytetit të Tiranës. Në dhomat e tij kanë pushuar artistë, politikanë e vizitorë të ndryshëm. Ne falenderojmë stafin e tyre për përkushtimin dhe mikpritjen tonë sonte. Në sallë sot gjenden 26 finalistët e Miss Universe Albania 2018, por jo vetëm.
Sot janë bashkuar mentoreve të tyre dhe 4 personazhe të njohura. Unë vërtet pres që vajzat t'i kenë më shumë vetbesim, të jenë më të çlirta dhe t'i dëgjojnë me vëmendje këshillat që do t'japin të ftuarat tona të nderuara, sepse ato vërtet do flasin nga zemra dhe do japin eksperiencën e tyre këtu për t'i ndihmuar vajzat. Rruga e suksesit është unike për secilën, por në disa aspekte ajo është e ngjashme kur flasim për gruan, talentin dhe përgjegjësinë. Mendoj se do t'i kenë një frymëzim më vete përpos qëllimit të tyre kryesor për të fituar atë kurorën e Miss Universe. Kur e humba një dashuri, thoshte ajo 25 vite më parë. Kurreshtja për ta dëgjuar ishte tek të gjithë. Me një karrierë të admirueshme artistike, me 2 vajza të rritura tashmë mosha juaj, kam nderin të ftoj Manjolan Albanin. Mirëmbrëma. Është kënaqësi vërtet që Edi më ngarkoi të them 5 fjalë unë sot para këtyre vajzave kaq të bukura. Tani nuk më tha eksakt çfarë duhet të them, po ndoshta ju të tëra keni nevojë për një mesazh apo një inspirim apo për dikë që t'ju flasi për mënyrën se si menaxhohet karriera ndoshta në një jetë, jo vetëm për shkak të bukurisë së jashtme. Unë nga eksperienca ime do thoja që bukuria është absolutisht relative, por një vlerë e madhe e një femre nuk besoj që qëndron te syt, te buza, te hundët, por ka shumë rëndësi se çfarë shpirti transmeton fytyra e secilës nga ju. Çfarë inteligjencë transmeton pamja e secilës nga ju, edhe se sa, të paktën unë kështu e kam pasur filozofi të jetës time, se sa aftësi do keni secila nga ju që të bëni më të mirën, versionin më të mirë të vetvetes. Mos shikoni asnjëherë të jeni kopje të askujt, se nuk është vlerë kjo, por për mendimin tim përsosni vetveten, së pari nga brenda e pastaj nga jashtë. Së pari shpirtin ta bëni sa më të bukur, nga dita në ditë, nga viti në vit, që kur të kalojnë vitet, ajo që transmetohet nga eksperienca edhe nga çfarë keni kaluar në jetë, të jetë shumë më e bukur se sa ajo bukuria që keni pasur thjesht nga mosha dhe nga vitet në 18-at apo në 20-at tuaja. Ju uroj gjithave sukses, sidomos ju uroj që të bëheni femra shumë të realizuara në jetë. Për mua vlera më e madhe një femre është ketë aftësinë të ndërtojë një familje të shkëlqyer, të rrisi fëmijë shumë të mirë, të edukuar, jo thjesht edukuar, po me vlera, edhe pastaj natyrisht që t'i dedikohet vetes në maksimum. I vështirë është të gjendet Chelsea, por ne nuk lindim me manual përdorimi për jetën. Është mençuria e secilës që të gjej balancat, t'i japi vlerën më të madhe asaj gjëje që për mua për shembull ka qenë familja dhe pastaj karriera, edhe nëse do keni shumë dashuri brenda vetes, besoj se dashuri dhe vullnet, besoj se gjërat arrihen në jetë. Të tëra arrihen, se njeriu është forca më e madhe që mund të ekzistojë në tokë. Faleminderit. Faleminderit, sukses gjithave. Një darkë tepër interesante, ku unë njohëm më shumë mes vajzash dhe mësua më shumë për njëra tjetrën. Gjithashtu dhe çdo fjalë që u tha nga të ftuarit ishte tepër interesante dhe më dha një mesazh shumë të fuqishëm për të qenë një femër realizuar në jetë. Falenderojmë zonjën Albani për këto fjalë. Presidenti i Republikës Ilir Meta i thot ende maturante përjetshme. Dhe ajo në fakt diçkaruan prej pafajësisë së të rinjve, dhe pse vitet në politikë, në ministri e vitet si pushtet mbajtëse janë më shumë se një dekadë. Nuse, zonjë shtëpie, gjyshe, ajo është politikanja Nora Malaj. Kishin
fjalime shumë motivuese dhe janë fjalë të cilat ne na duhen në fillim të një kompeticioni të tillë, në cilin e dim që do përballemi me sfida, por kryesisht me sfidën ndaj vetvetes që është më e rëndësishme. Dhe diçka më bëri përshtypje ishte që të katërta folën në kuadër të kësaj gare, por dolën jashtë kornizave të saj, duke na mësuar që nuk duhet të jesh një mis vetëm gjatë kohës që je këtu, por duhet të jesh e tillë gjatë gjithë kohës dhe të përfaqësosh figurën e femrës sa më denjësisht. Të dashura bukuroshe, që në vlerën tuaj merrni më shumë vlerë se sa bukuria që keni. Kur bukuria e jashtme lidhet me botën e brendshme, në atë që kryeveprat e njerëzimit e quajnë kryevepër, është pikërisht uniteti midis botës brendshme dhe botës jashtme. Jam shumë e lumtur që jam sonte këtu me ju së bashku. Jam shumë e lumtur që jam pjesë e bukurisë reale dhe jo bukurisë virtuale. Jam ndjerë shumë emocionuar kur ju pash të hynit secila si zogj të vegjël, po me shumë dashuri dhe mirësi për të garuar, dhe kam kuptuar që ju keni filluar një garë të parë në jetë, që është gara e misionit të bukurisë. Nuk ka që më të bukur se sa të garosh ndërmjet të bukurave, sepse atje ku vlera më e madhe është paraqitja, merr vlera akoma dhe më të madhe investimi në atë që quhet kapitalin human. Dhe investimi në kapitalin human ju e keni në të përditshmen tuaj, në jetën e thjeshtë që bëni, në mënyrën se si doni të spikateni dhe në mënyrën se si investoni në familjet tuaja. Jam e bindur që ju erdhët në këtë tokë pas zgjedhur as gjenin, as llojin tuaj, as prindrit tuaj, as shtetin. Por erdhët të mirë se ardhura dhe ne, këtu fus edhe politikën, kemi detyrimin që t'ja u bëjmë më të bukur jetën. Disa porosi kam unë. Ishte një mbrëmje shumë e bukur. Vajzat ishin bërë shumë të bukura. Më pëlqyen se ishin, përveç ishin shumë të kënaqura, të sjellshme me njëra tjetrën, ishin edhe shumë të vëmendshme ndaj të ftuarave tona speciale të zonjave të nderuara që ishin. Besoj që, siç thot populli, fillimi mbar gjysma punës, besoj që nga ky spektakël do dalë me shumë emocione pozitive. Porosia ime është se ju jeni vajza dhe nesër do bëheni gratë zonja, do bëheni forca e madhe e shoqërisë që e lëviz botën. Madje ka një shprehje kur thot gruaja që tu ndjepin lëviz edhe shtetin. Keni një forcë jashtëzakonshme në dorë që do të thot të trashëgoni racën njerëzore, jo vetëm me bukuri trupore, por edhe me bukuri shpirtërore dhe me bukurinë në atë që quhet gara e mendjes. Gara e dytë është gara e jetës, që mbaron pas së gare. Do merrni një trofe dhe kur të vini si Nora, në moshën 54 vjeç do thoni, dikur unë garoja për bukuri, tani garoj për mençuri, se kam krijuar një emër, kam bërë një profesion, kam realizuar një familje dhe sot jam shumë e lumtur se përpara misionit të njerëzimit dhe përpara Perëndisë kam realizuar disa detyra. Darka e sotme ishte shumë e bukur, kaluam shumë mirë. Që më bëri më shumë përshtypje ishte fjalimi i zonjave që ishin të ftuara, sidomos fjalimi i zonjës Nora Malit dhe Dorina Mema, pasi me fjalimin e tyre më prekën, si thuash. Këshilla e tretë është duheni njëra tjetrën. Duheni njëra tjetrën se Nën Tereza na thot njerëz, duheni njëri tjetrin se askush nuk do t'ju dojë më. Dhe këshilla e katërt, le të kemi mbrëmje sa më të bukura dhe të gëzuara, pasi jeta jepet vetëm dhe një herë. Ndaj jetojeni me dinjitet, me personalitet, me dashuri, me mirësi dhe me bukurinë tuaj. Le të fitojmë më e mira e të bukurës për treguar që gara e bukurisë është vlerë e shtuar në shoqërinë tonë. Gëzuar dhe urime të gjithave. Unë më tepër se sa po dëgjoja fjalimet, isha duke vëzhguar vajzat se si ato po i dëgjonin dhe i pash ishin të gjitha shumë të vëmendshme dhe po i dëgjonin me shumë vëmendje dhe me shumë dashuri fjalët e tyre. Ndaj mendoj se do qëndrojnë gjatë në memorien e tyre. Një mesazh aq i bukur nga zonja Nora dhe unë falenderoj shumë zonja Nora. Media është një fushë ku ndryshimet ndihen dhe përçohen më shpejt se çdo fushë tjetër. Ajo ka qenë në media që në moshë fare të re. Është quar gjithmonë për guximin, sepse është gazetare e kronikës. Kam kënaqësinë të ftojmë Anduena Llabani.
mbrëma të gjithëve. Edi, faleminderit për ftesën. Okej, nuk më qëllon shpesh që t'jem në panelet tilla, por zakonisht ajo që unë bëj është vrapin terren, por ndihem mirë sot. Faleminderit. Edhe çfarë dua të them unë? Tani, mirë do ishte që të më bëni t'ju një pyetje, se zakonisht bëj unë, por kam vetëm një mesazh për ju të them. Kur kam filluar profesionin, kam qenë shumë e re, gati 18 vjeç, shumë rastësisht u gjenda në këtë fushë. Pyetja që më bën, thanë, më fal, ti ke qenë mis? Ç'në ti në gazetari? Mendoj që idealja është pamja edhe zgjuarësia. Sigurisht sinqeritetin mos e humni kurrë, sepse ju bën të jeni individuale. Edhe pa individualitet, mendoj që nuk ka identitet dhe nuk ka diçka që vlen tek njëri, që quhet unë jam. Ishin shumë motivuese, unë jam shumë feministe dhe kur shoh femra që janë të arrira në jetë, më bëhet shumë qefi dhe absolutisht që dua të ndjek rrugën e tyre dhe do doja që dhe vajzat të bënin të njëjtën gjë. Është e vështirë të gjej fjalët ju them sepse nuk dua asun s'kam planuar të më bëjnë moral kur kam filluar punë, edhe pse në fillimet e mia kam dashur të bëj modele si juve. Por pavarësisht parametrave, besoj që njeriu në jetë udhëhiqet nga intuita. Nuk mendoj që njerëzit lindin me intuit, ato bëhen jetë. Zgjuarësia është diçka që kultivohet me kohën. Unë para disa vitesh kam dhënë një çmim paraardhësve tuaja, që quhet çmimi i medias. E kisha shumë vështirë të gjeja një mesazh për t'i thënë asaj vajzës, nuk e di nëse ajo ka hyrë në media apo është bërë mediatike. Por e rëndësishme është që më në fund edhe miset tona mund t'jenë gazetare shumë të mira. Bota i ka etalone, i ka të shquara, i ka shumë të pashme edhe krenohet me to. Pse jo ne? Kështu që nëse ndonjëra për ju kërkon asistencën tim, unë jam gati, jam e lirë. Suksese. Faleminderit. Darkën e sotme kemi organizuar me qëllim që konkurrentët tona të ndikohen nga fjalimet e zonjave të ftuara, secila përfaqëson një fushë të ndryshme dhe mendoj që kjo do jetë shumë efektive për ta. E falenderojmë dhe zonin Anduena. Miss Universal Benja është një garë dhe kemi ftuar sot një personazh që garën dhe sportin i njeh shumë mirë. Ai vjen nga turneu i fundit në Tanzani, në majën e Kilimanxharos, një aktivitet sportiv i njohur si peligrinazhi. I atyre që sporti na kanë kthyer në një stil jetese. Sa po erdhi në hotel, pak më parë nuk harroi të vizitonte dhe ambientet dhe sallën e fitnessit këtu në katin e parë. Kam kënaqësinë të ftoj Dorina Memën. Të gjithë vajzat do mendojnë që unë do ta nis nga trupi. Atëherë, folën dhe zonjat përpara dhe folën shumë bukur për pjesën spirituale, për pjesën shpirtërore. Unë nuk po e prek atë pjesë. Unë dua të prek vetëm forcën që ka gruaja në këtë botë. Dhe dua që të jeni sa më të forta, dua që të jeni sa më të pavarura në këtë jetë. Pse? Atëherë, le ta nisim me fjalinë e tillë. Në këtë botë ne kemi ardhur vetëm. Dhe në këtë botë ne kemi ardhur nga barku i një nëne. Mbyllini sytë dhe mendoni që kjo botë nuk ka femra. S'do ketë jetë. Pa ne, nuk ka jetë. Kështu që ju duhet të dini rëndësinë e vetes tuaj, për çdo hap që ju bëni. Dhe çdo hap që ju bëni sjell diçka. Dhe kur sjell diçka, nëse është negative, do sjelli diçka negative në botë dhe rreth jush. Dhe do sjelli një energji negative. Nëse ju arrini të krijoni energji negative rreth vetes tuaj, ajo është jeta e keqe që ne themi, jam i pafat. Ne krijojmë vetë fatin tonë. Ne jemi fitimtarët dhe humsit. Darka e sotme ishte një eveniment me prezencë femrash shumë të bukura, ku përshtypjen më bën shumë të ftuarit dhe fjalët inkurajuese të tyre. Një ndër to më pëlqeu shumë Dorina Mema, sepse foli disa fjalë që mua më dhanë shtys dhe ishin me bazë për mua. Nëse ju arrini të ndërtoni një energji pozitive, të falni dashuri, të ndihmoni njerëzit, t'i zbukuroni ato, ashtu sikurse unë po bëj sot, pas shumë garash, sakrificash të cilat i kanë përballuar të gjitha vetë, por asnjëherë s'kërkova ndihmë, sepse në këtë botë kemi ardhur vetëm. Dhe mos e kërkoni në mendjen tuaj që dikush duhet të jetë në krahun tuaj.
një hap që bëjmë ne e bëjmë vetë, dhe ashtu do jetë ajo që ne mbajmë bikurisë në peshën tonë. Unë kam vajzën time, 16, dhe vitin tjetër nuk e di kur mund të jetë momenti që ajo do kërkoj të bëhet një konkurrente misesh. Unë jam një nënë e hapur sot, sepse për vetëm në arsye se ajo më është bërë shoqe dhe nuk mban sekrete. Dua që të kuptoni mesazhin që ka dhënë Maleficent. E vetmja dashuri që ekziston në këtë botë është e nënës për fëmijën. Nuk ka dashuri të tjera që femrën e lodhin kaq shumë. Një dashuri bashkërtore, një dashuri me mashkullin, ato janë plotësuese në jetë. Duhen, respektohen. Patjetër që duhet i forconi ato. Por e para dhe e fundit është nëna me fëmijën. Krijoni një lidhje të fortë me nënën tuaj. Ajo është shoqja juaj. Dhe nga ajo do merrni këshillat, ndërsa nga shoqja duhet merrni ngrohtësinë ditore. Kjo ishte ëndra ime kur unë isha sa ju, që fëmia im të më kishte idhull. Dhe unë të isha një krijesë pa zëvendësueshme, e pa plakshme, e pa mposhtur. Këtë dua unë që të bëni ju. Dhe ato mentore, unë jam mentore e disa vajzave, dhe besoj ato vajza që do jenë në kujdesin tim, do marrin këshilla shumë të forta, dhe kur të dalin nga duart e mia, do jenë femra si luanesha për këtë jetë. Ju uroj suksese. Dua t'i falenderoj të katërta zonjat për fjalët dhe këshillat e tyre, bëjë një motivim për gjithë vajzat konkurruese. Në emër të vajzave, unë dua të falenderoj edhe një herë zonjën Manjola Albani, Nora Malaj, Anduena Albani dhe Dorina Mema. Gjithashtu dua të falenderoj edhe hotelin Classic Hotel Tirana për këtë mikpritje aq të mirë, edhe nga unë Ilir Skura, ju uroj një darkë të këndshme dhe shumë fat. Ky program mundsohet nga Harmonia, Hotels Group, Ama Cafe, Foli Club, Elambrada Weddings, Repeat Fitness Club, Ana Spoza, Grand Dental, Verdes Watches, Shtëpia e Modës, Altar, Rausch, Dekoderi Neutron, Grand Optica, Alpet, Classic Hotel Tirana, Spitali Continental, Fentimans Rosé Limonade, nën kujdesin e Bashkisë Tiranë. Të dashur miq të Vizion Plus e të Vizionit të Pasdites, ka qenë puntata e fundit e kësaj jave dhe fundi i emisionit për sot. Faleminderit që keni qëndruar me ne, faleminderit Qendra Multifunksionale New Generation. Do të ndahemi për gjatë fundjavës, por do shihemi sërish ditën e hënë duke ju uruar të gjithëve një fundjavë sa më të bukur. Shihemi të hënën, natën e mirë.